Big time. Thank you so much. Kur flitet për të ardhmen, të gjithë kapojnë. Top Albania Radio. It's time for now. Just because I'm losing doesn't mean I'm lost. Tokat tona robërore, të punuara me kujdes dhe dashni të madhe, e krejt kjo nga duart e arta të bujqëve tanë. Kultivuam pemë ndër shekuj për t'i ushqyer familjet tona me shumë fruta dhe vitamina. Rritën ndër breza natyrshëm, 100% nga po të njëjtat toka të arta e me pemët më të çmueshme për t'i ushqyer shëndetshëm familjet tona. Sot, ne vazhdojmë me shumë dashni që këto fruta të kultivohen dhe të mbushin një shishe me fruta të shtrydhura. Natyral 100% nga zemra e frutave. Hajde, në këtë sezon festiv ju dhurojmë gëzim në familjet tuaja. Merr 20% ulje në të gjithë pajisjet elektroshtëpiake dhe 15 deri 20% ulje në të gjithë modelet e televizorëve. Nxitoni nga data 3 deri në 12 dhjetor. Neptun, jeton më mirë çdo ditë. Puna në zyrë thjesht nuk bën për ty? Je në kërkim të një mundësie të re emocionuese me pagë të konkurrueshme dhe trajnime të paguara? Do doje të punoje në një kompani të qëndrueshme gjithnjë në rritje? Nëse je pozitiv, energjik, aventurier dhe i etur për të vizituar vende të reja, atëherë mos kërko më tej. Bashkohu me një skuadër gjithmonë të buzëqeshur dhe bëhu steward ose stewardess në Wizz Air. Eja në takimin e ardhshëm të rekrutimit tonë dhe njihu me të gjitha detajet. Për më shumë informacion, vizito wizzair.com. Çfarë ke? Pse kaq në ankth? Më shkruajti Elda të ham darkë bashkë. Oh, po ky është lajm shumë i mirë. Do kaloj nga shtëpia ime dhe ti e di që e kam lënë komplet pas dore. Është për t'u arreduar nga e para. Si t'ja bëj tani? E kam unë një zgjidhje për ty. Zgjidhje? Kredi konsumatore nga Alfa Bank. Apliko për kredi konsumatore të pasiguruar në Alfa Bank deri në 7 janar dhe përfito financim pa kolateral deri në 2 milione 500 mijë lekë. Procedura të shpejta aprovimi dhe mbi të gjitha një kupon dhuratë deri në 10 mijë lekë. E ke një kërkesë, e kemi një zgjidhje nga Alfa Bank. Festojmë 20 vite Vodafone, së bashku me 20 ditë feste, plot dhurata dhe surpriza për të gjithë. Fito dhurata çdo ditë, gigabyte, minuta, SMS, V-Coins, kupona në Vodafone More vetëm me një klik dhe mblidh bileta për të fituar super çmime në shorteun e madh të Vodafone më 24 dhjetor. Dy makina Skoda Scala, skuter elektrik, iPhone 13, Samsung Galaxy A12, internet fix falas për një vit, si dhe mijëra dhurata të tjera fantastike. Shkarko tani My Vodafone ose Youth App dhe shijoj këto festa më shumë se asnjëherë. Together we can. Vodafone. Hi, I'm Dua Lipa. Buy it, plug it, load it, press it, love it, feel it, smell, upgrade it, change it, work it, check it, push it, drink it, taste it, quick reload it, plug it, touch it, switch it, play it, smell it, feel it, drink it, taste it. Buy it, plug it, load it, press it, love it, feel it, smell, upgrade it, change it, work it, check it, push it, drink it, taste it, quick reload it, plug it, touch it, switch it, play it, smell it, feel it, drink it, taste it. Technologic. Lori Cafe, Technologic. Lori Cafe, Technologic. Lori Cafe, Technologic. Bëjeni tani tuajin Ekspresin Nina. Telefon plus 355 4224 0844. Celular plus 355 68 20 20 210. Email info@loricafe.com. Me krenari vazhdojmë traditën e të parëve tanë. Përzgjedhim qumështin në fermat e vogla dhe e përpunojmë atë me të njëjtën metodë të trashëguar në shekuj. Djathi i bardhë Gjiro Farm i standardit më të lartë vjen direkt nga jugu i Shqipërisë në çdo tryezë për të ofruar shije dhe shëndet të mirë për të gjithë. Gjiro Farm është djathi i vërtetë tradicional. Ervin Kurti e hëngre. Ua, më vërtet? Me zonjushën Orin e Bie flas? Po. Marr nga kryeministria. Suksesin e mirë për Alsana. Ne jemi ndryshe. Oh, edhe unë ndryshe jam. Mariza, Nadirja Mariza. Tani në këtë moment nuk e di, më dukesh ndryshe. Unë jam Salsano, ky është Hat Pojana. Unë nuk po mërzitem, vetëm dua të di kjo a është serioze apo është një tallje. Sapo e gjete Zhaku që është një TB. Po Erion e burrë, Erion. Erion, Po ta do ta marrë vesh ti të më shesh Erion Po le më vaj, le më vaj. Ndryshe, çdo të martë në Top Albania Radio nga ora 18 deri në orën 20. Mbylle vino se do ikim dhe i shohim sport. Unë jam një mjek okulist. Ashtu si shumë kolegë të mi të shkolluar brenda dhe jashtë vendit, kam vendosur të zhvilloj karrierën time në Optikën 1. Të dashur pacientë, vizita okulistike është një përgjegjësi që shkon përtej thjesht përcaktimit të numrit të syzeve. Në çdo pikë të Optika 1 është instaluar një klinikë e mirëfilltë okulistike që na jep mundësinë të bëjmë një diagnostikim të thelluar të çdo patologjie të syrit. Aparaturat e një saktësie absolute dhe teknologjie të lartë që zotëron Optika 1 në bashkëpunim me Zeiss janë një aset i jashtëzakonshëm për të kryer në mënyrë sa më profesionale punën tonë. Ka shumë arsye përse profesionistët e vërtetë të okulistikës i besojnë Optika 1 dhe Zeiss, arsye që mund t'i kuptoni vetëm pas eksperiencës tuaj unike tek ne. Ju mirëpres. Emrin tim e gjeni në çdo recetë të Optika 1. U mendova shumë si të zbukuroj shtëpinë, bashkë me motrën e vogël që ka shumë qejf, ku t'i gjenim mamit e babit dhuratat e duhura. Si ta bëja gjyshin të qeshë, ashtu si më bën ai mua me historitë që më tregon. U mendova, u mendova, derisa u kujtova se unë kam Jumbon. Nuk po i zgjedh dot dhuratat dhe dekorimet këtë fundvit? Eja në Jumbo dhe zgjidh mes mijëra artikujsh për t'i bërë këto festa edhe më të magjishme. Ose porosit online në jumbo.al dhe përfito transport falas. Gëzuar festat me Jumbo!